أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من الله تبارك وتعالى إذا من الصلاة وشم سلامه متى محمد عليه السلام؟ Të ndëruar vëllëzër, me lejonin në fillim të gjithëve të ju përshëndeti, me përshëndeti e banorve të gjennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Filim ishtë, e lusim Allah fëqiplot që këtë takimi juni, këtë seminar, i cilë është organizuar këtë prej punëve tona të mira që do të bëjnë dobi nesër në takimin tonë me Allahun të baraka wa ta'ala. Pastaj, ndihemi privilegjuar që organizatorët më kanë boftes që të marë pjesë edhe ne të japim një kontribut në këtë seminar të bekuar, insha Allahu ta'ala, dhe një kësesh fritëzaj rastin dhe e Allahun gjallë gjelalu hu, që të gjithë ata të cilët janë pjesmarës në këtë aktivitet prej atyre ideatorve e gjithë tjerët radhazi që kanë kontribu direkt apo indirekt deri në mbarvajtjen e këtij seminari inshallah Allahu xhallahu ala pranon për tyre këto vepra si vepër të mirë inshallah taala tema e parë që është kërkuar nga on të flas sot është e keni sigurisht agjendën para juve si ta kultivojmë sinqeritetin nëpërmjet muajit Ramazanit fillimisht të ndëruar vëllazër Edhe një herë e lusim Allahun Gjelle wa Ala që të në mundësaj që këtë muaj të apresim gjallë shëndoshe dhe mirë dhe një herit Allahu të në mundësaj dhe të në japë forcen që të hymë në këtë muaj me vendosë maksimale. Dhe kur të vjenë dita e bajramit, inshallah të dalim faqe bardhë të gëzuar edhe fitimtar inshallahu taala prej të mirave dhe shpërblimeve dhe mirësive që i kemi marr të cilat mirësi e të mira i posedon mua i Ramazanit. Ndoshta jo ndoshta po jam shumë i sigurt që shumë prej neve kur e kanë përcjell Ramazanin e kaluar kur ka ik Ramazani, jemi ndit pëndum. Kemi ndi kësh ardhje, përshka të asaj që s'kemi mujtë me i realizu, edhe me i arrit ato që i kemi mendu, kur ka ardhë fillimi Ramazanit. Unë tash unë e di se na jemi tani të mallëngjym, edhe mallëngjimi jon për Ramazanin tani çdo ditë rritet më shumë për arsye e ke pa një njerëj kur don mu taku me një dashur të vetin, me një mik të vetin, me dikon që është shumë i veçant, sa ma shumë vjen kuha më utaku edhe sa brelshon. Ashtu është ligji i Allahut te ku teala. Dhe juve ju kujtohet sigurisht Ramazani i kaluar dhe Ramazanat e kaluar kur vjen fillimi i Ramazanit ne kemi një entuziazëm të jashtëzakonshëm. E kemi një entuziazëm, e kemi një, një dëshirë të zjartë, nga aspekti emocional, nga aspekti i imanit, energji, elan, vullnet, gadishmeri, për me bo i badet shumë, për me bo punë të mira. Po, kur kalon java e para Ramazanit, filan edhe na kaplan edhe na atakon apatia, plëkshtia, filan ka pak mu plëkshtu, filan ka pak aj elani edhe aj vullneti, edhe aj entuziasmi i zjartë, i cilë është motiv i fuqishem që e inkurajon dhe e nëzit robin me bëj ibadet fillon ka pak më uzbe. Por do të jemi të kujdesshëm me mbajt mundësisht ato në tempon e duhur se Allahu te baraka wa taala siç e dini ju për Ramazanin thot ayyam ma'dudat, janë ditë të caktuara. Shkojnë si të janis nishi vetë kur është kur të vjen fundi jap tan. Ik shpejt. Por ato që nëse Allahun do të na mundson edhe një herë prapthim, inshallahutaala, gjallësh, ndosh edhe mirë të mos lejojmë prap edhe një herë me na u përsërit keq ardha e Ramazanit të kaluar për veprat edhe projektet tona individuale që i kemi pas që mund që ndoshta na kanë ikë e s'kemë mujt me i realizu. Se e, Ramazani ju e është stin, është sezon. Se kur e kanë thujt ulemaja në mesin e tyre edhe Ibn Rajab al-Hambali është një sezon shumë e madhe që njerëzit që janë serios dhe ambicios maksimalisht e shfridzojnë sezonin. Si kur për e zojmë trektartë që e kanë një sezon të caktuar nga aspekti të rektis dhe mobilizohen dhe organizohen dhe e japin maksimumin për me marë të mirën, ashtu edhe ne e kemi sezon në të ton me Allahun të baraka wa ta'ala Allahun a mundsoft me marë maksimumin e të mirave prej muajt Ramazanit Allahun a mundsoft me u regjistru në mesin e robëve të Allahut që Allahu do të na amnestoj për herë prej zjarrit të xhenemit ne dhe prindërit tanë dhe mbar muslimanët si ta kultivojmë sinqeritetin nëpërmjet muajit të Ramazanit të ndëruar vëllazër ju të gjithë dini nga njohuritë e juaja të përgjithshme se ibadeti i sinqeritetit i xhlasit është një ibadet më shumë se i rëndësishëm për ne. Zotën, Allahu të baraka wa ta'ala në ka eduku dhe në ka njëftu në Kur'anin famlart që veprat tona të pranohen të Allahu, ne duhet me i plëcu dy kushte esenciale, si kur ju e dini. Gjdo vepr të cilën ti e bën, dhe sinën me marrë shpërblim prej Allahot, vepra duhet paraprakisht me i plëcu dy kushte. Kushti dhe këto janë kushte të pa negociushme, s'ka negociata për to, s'bën me thonë apo bëjmë pazar, jo, ja, jo, ja, për, nuk, jënë kushte që janë pies e veprës nëse dojmë mu pranu vepra jonë të Allahu gjellë, gjellë hu. Kushti parë ju e dini është sinceriteti. Kushti dytë është që vepra e cila kryhet duhet tjetë konform asaj qysh në kamësu apo si ka vepru, apo si ka porosit Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallam. Njona prej dyjave me mungu, vepra pra refuzohet. Për ato Allahu Jalla Ala, në Kur'an thot, innama ja të Allahu min al Allahu pranan veprat e të njerëzve të dëvatshëm. Për ato shumë prej selefit ton të mirë, prej muslimonve të mirë ton të hershëm, janë shqetsu dhe janë preukupu për veprat e tyre. Dhe ka të atil që kanë thonë Deri në gjenë dhe onë me ditë që Allah nga unë i ka pranu vëtëm dy reqate në mësë, kisha me qenë mëj lumë të rinjë njerëzve. Qka është ajo që këtë njeri e ka zitë me e thonë këtë fjalë dhe me pasë këtë, këtë rëzirë, pikrisht friga për sinceritetin. Friga për ikhlasin se në munges të sinceritetit, wali jadhu billa, atëherë veprat bohen sikur Allahu thot në surën Furqan, haba'an manthura bon hi edhe pluhur. Janë të pavlera, Allahu na ruajt. Agjërimi është prej ibadeteve të veçanta që nëpërmjet agjërimit ne kemi mundësi me e kultivu, me e përfitu sinqeritetin. Për ato Allahu të baraka wa ta'ala thot në hadithin kudësi, illa sijama fa innehu li, thot Veprat që i bojnë bitë e ademit, ato e kanë atë rrugën e vetë të shpërblimit, thot përpos agjerimin. Agjerimi është i veçantë për mu, për Allahun të barakotara, edhe unë e japë shpërblimin. Për ato, ulemaja, kër e kanë analizu peshen edhe natyren e ibadetit të agjerimit, kanë alën për fundim se natyra, e ibadetit të agjerimit është e atil që s'ka mundësi me dëpërtu syfaqësia, formaliteti, po është ibadet që puro në të është i brymosur sinceriteti. Para të edhe imam Ahmedi, rahimahullah, thëtë, la ria e fisaumi, në agjerim nuk mund të ketë syfaqësi, ria, Allahu naru i tja rabbi. Jo e dini, pekambira a.s., është frigu, ka pas shqecim, thot shqecimi i mej madhi për umetin tim është se mos kanë më u kaplu, apo mos kanë më u prek prej shirkut të fshet, e që është syfaxia. Kur njeriu ka një motiv tjetër, kur e bën një vepër, jo, knasina allat, po nëzitet prej një motiv tjetër të fshet, e që ajo pastaj i bën rivalitetë, edhe e zbe qëlimin, njetin, sinceritetin e veprës. Ndërsa të ka gjerimi, ima Mahmedi thët, si nuk ka si fatësi në agjerim. Fela ju të khilu hurria ja fi fi elihi, thët nga se si nuk mundet më bo pjesë pjes e agjerimit. Subhanallah. E keni po vlazen qëfar në qëfar grada dhe në qëfar pjedestalit lartë kulminacionin e sinceritetit robi e prek me agjerim. Kush mundet me ditë për posë Allahot se ti agjeron? As kush. As kush nuk mundet me ditë ti, a jetë të agjerua? Absolut. Vesh Allahot ju të dinë. Më rafdes, është zhegë, vope madhe, të e la gojen. Kush mundet me ditë nëse ti nuk e qanë pak ujtë e bështë? A mundet me ditë dikush? Kur kush i të mundet me ditë? veç Allahu Gjelle Vahala. Dhe e ki pa kujdesin ton për me rujt këtë i badet, është maksimal, kur mërë avdes, e bon me kujdes, e bon kadal-kadal, tu të shë mos ka eventualisht se ti vëtëm po e lanë gojen, tu të shë mos rasisht ka met në gjurëm e ujit, nështë edhe pështynë, Dhe më dhënë, maks, dhënë, mak, maksimumi është kjo. Subhanallah, maksimumi është. Por ato, kujtoje, kjo është një prej, kjo është një prej formave që agjerimi në dhëronë sinceritetin, dhe ti tash aktivizoje vetën për këti aspekti, ti e që kjo, që po deshe ka shumë me rujti për ti e që kjo që je edhe në deri ka që largë më shku, që farë ka të shmerije, shmeri, funksionalizoje, fute, në veprim edhe një badet e tjera. Që të kujdes, që të mbikëshyri e të Allahu të barë këvatala, këtë ala, këtë gati shmeri, për ato të më thonë, me të vërtet, agjerimi është ibadet që në kultivon, dhe më thonë, pa dëshim, në djenë jenë e sinceritetit, që gjithërë me pasë në hatër dhe në kujtes, ti qështë jenë e sinceritetit. Po i përmendi, Kalimësi disa prej ajeteve që po du me konfirmu fëqishëm prej fjallëve të Allahu të gjellëve a la rëndësinë e sinceritetit, thëtë Allahu të barek vë tala ta për shambu në surën Zumarajetin 2, Inna në nëzalna i lejke lë bil haqi, fa'budillaha mukhlisan le huddin, ne tyta kemi zbritur librin o Muhammed, Kur'anin dhe të vërteten, me të vërteten, fa'budillaha adhuroje Allahun mukhlisan me sinceritet, le huddin në fejnë të ndë. Pastaj e kemi surën Zumer dhe i kemi ajetet prej ajetit një mëdhet, pastaj ajetin katër mëdhet, pastaj dhe më dhe në ajeti para prak, ku vazhdimisht Allahu o të barak o tala bën thirje për sinceritetin. Kull illaha, kull Allah, kull illaha, kull inni umirtu të janë abud Allah mukhlisan khlesan le huddin, thuaj o Muhammed, unë jam i urdhruar të adhuroj Allahun sinqeresht, do të thot këto janë thirrje për sinqeritetin pastaj në surën Araf pastaj në surën Ghafir ajetin 14 fad'u llaha mukhlisan lahu ddin luteni dhe thirrni Allahun me sinqeritet do të thot thirrje të, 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 të panumërta nga Allahu te baraka ve taala për sinqeritetin Unë e kam për, e kam shkruar aty edhe një definicion që kanë përmend ulemaja, e keni të regjistruar ku çka nën kupton Sinqeriteti, një definicion. ulemaja kanë dhënë definicione të ndryshme për sinqeritetin. Njëni prej definicioneve është kur robi veprën të cilën e bën për Allahun e çvesh nga çdo gjë. E bën bon vetëm për Allahun dhe i haron krijesat. Haron që për Aj, është i prokupum, se po e kshironi njerëzit. Ai është vetëm i shqetësuar se u pombigjë kur Allahu ul-Jalal. Andaj e çvesh veprën e tij për çdo gjë dhe në të njëjtën kohë i haron krijesat dhe tërkoon e ka ndjenë një fuqishme se Allahu po e mbikëqyr dhe Allahu po e përcjell robën e tij. Kur e shqyrtojmë eksperiencën e të parëve ton selefit në raport me selefin, shohim deklarata të shumë të mëdha aty në burrave, çfarë deklarata, çfarë dëshmi i kanë ata burra në raport me sinqeritetin. Sa so kanë hak ata dhe qëfar dhe vështërsi kanë pas ata me kurru, me shnosh vetë vetën e tyre, për sinceritet. Për shembul, thot, sehli, është dushëjin alën nefsi e ikhlas. Thot, gjoja më e fështir, puna më e rond për nefsin, që e kom shëru, kuru vetë vetën, o kon ikhlasi. Pse? Lëjën në hu lejë fiha nasib. Thot se, sinceriteti, është një ibadet që kur kuj si me të hisën ta, vesh për Allah, gjeral, kur kush s'ka hisën ta, për të thot, u kun puna me fështira me vetë vetën time, dheri sa e kam shëru vetën në raport me sinceritetim. Pastaj, Sufjanë të theuri, rahimahullah, thot, ma alejtu shejën aleje, e shëddu min një jeti, inë në ha të të kallëbu aleje. Thot, Sufjani, Qështja që mas shumë ti kam pas vështërsi me esheru vetën time, ka që njeti. Thëtë se vazhdimisht ka, kom, kam di me thonë turbulenca, s'kom pas stabilitet. Vazhdimisht! Një tjetër për se lefi thëtë, njeti jem në me loj loj në gjyra. Që ka të me thonë me loj loj gjyra? Aj e ka thonë këta në mirë figurative. Dhe gjë, thëtë, e kom, kom fillu me e bo një punë, më ka ardhë një njërë e caktume që më ka ataku sinceritetim. Më dhe njërë më ka ardhë motivi, hajtë po e bëj këtë punë për mu njoftë, për famë. Thotë, kure kom shnosh vetën prej i këti defekti, thotë më ka ardhë një njërë tjetër. Herë tjetër më ka thonë, hajtë të bëj që ti mësoj tjerë të ne, se shëjtoni metodat ajo akademia e iblisit të shumë përfide. Ço mos të përfit shejtani. Kur nuk dërzohet. Vjen në furni rrug ti e ke kuptuar rrugën edhe don më jam shël, më azon pritën, ai më njerë çel shtegin tjetër. Më njerë çel shtegin. Tjetër. Nuk dërzohet shejtani. Për ato, domethënë Sofiana Thauri ko eksperjenca të hatashme nga aspekti imanit, nga aspekti devotshmërisë, Thot shumë kam hek me shnosh veten, edhe me shnosh njetin, të të kallë bu aleje, vazhdimisht më ka, vazhdimisht më ka leviz, turbulenca, dhe i së komarit stabilitetin. Kjetëri thot, njëzët vite, njëzët vite, kombo gjihad me veten, me bind dhe me eduku veten, me falë namazin e notës, pas taj njëzët vjetë tjera e më knoqë. Njëzët vjetë ka bo gjihad, ka volë me veten, për më kënaq njëse tjetë. Tjetëri thët e kom pas shtagën, shkopin, e kom mojt afer komve, i kom mërej komt, zdëshin me ndajt për Allahun kom, i resha komt, ma mirë rinin dë njo, për Allahun, për me mujt me ndajt njëse në ditën e kiametit stabil. Tjetëri të në kone ka pas legenin, a thunin legen, se mështë përdojru në termat pëjes, legenin e ka pas me ujë, afër vetit të shtrati ton kohën e ka fresku vet veten me ia largu gjumin vetës, se njeriu ka obligime ditore, ka familje, po një të ngohë ka pas programin e tij për Allahun te baraka o taala. Andaj vlozën këto përvoja të këtyre burrave në raport me shërimin e njetit, në raport me kultivimin e sinqeritetit, duhet gjithsesi të na shërbejnë se janë shumë të rëndësishme për ne. Kur jemi tek sinqeriteti dhe gjithmonë raport me agjërimin, sinqeriteti e kuptuam nga ajetet, e kuptuam nga dëshmitë këtu në burrave sa i rëndësishëm është sinqeriteti i ka efektet e veta të jashtëzakonshme edhe në raport me umetin në kuptimin general, edhe në raport me umetin kuptimin global, sinqeriteti është faktor dhe element shumë i rëndësishëm që determinon ardhjen e fitores, determinon ngritjen e umetit. E kam regjistruar aty edhe tek ju nëse zgaboj hadithin e pejgamberit alayhis salam ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet të cilën transmeton Sa'd ibn Abi Waqqas, secili gjendet në Sunenin e Imam Nesaiut, edhe Albani e konfirmon si të vërtetë, thot rasuli sallallahu alaihi wasallam inma yansurullahu hadhihi al-umma bi dha'ifha bi da'watihim wa salatihim wa ikhlasihim dhe çani vëllazër çu ky hadith është madhështor edhe është shumë aktual shumë është aktual ky hadith ky hadith është një freski është një inkurajim shumë i rëndësishëm për umetin sot se së umeti nuk është në gjendje të mirë në përgjithësi ani pse ko pas kohë ka sinjale të mira Ka sinjale të mira që neve na kthejn gëzimin, na kthejn optimizmin që ummeti Muhamedit alayhis salam inshallah e ka marr rrugën e duhur, po ato shenjat pozitive që e mbjellin gëzimin dhe harin tek ne janë shumë pak në krahasim me ato shenjat e liga që po ndodhin për fat në ummetin islam dhe jo shumë larg i kemi e gjendjen e vëllezërve tonë në Siri. Allahu le të coft shkatrimin e Beshar Asedit edhe ushtrisë së tij. Allahu le të coft fitoren e ahlus sunetit dhe vëllezërit tonë inshallah në shamna tok të bekuame. Dhe gjeni hadithin, thot pejgamberi alayhis salam, Allahu jalla wa ala andihman kat ummet me të doptit e tyre. Në kemi shumë të dopt në umetin tonë, njërës të pafëqishën, njërës të mjerë, Njerëz të çajt se ummeti ka probleme. Pikrisht, Allahu dhul Jlal e ndihmon këtë ummet me sa so ka njerëz dopt, njerëz fukare, njerëz të shkret, njerëz të mirë. Ata janë shpëtim për umetin. Pastaj bi da'watihim, Allahu dhul Jlal për shkak të lutjeve të këtyre njerëzve dopt, për shkak të namazit të tyre dhe sinqeritetit të tyre, Allahu e ndihmon umetin. Apo po shënjë të rëndësishëm janë për umetin këta, këj grupi njerëzve, që nështë në ta shumë pak njerëzit i dojnë këta. Zakonisht kë njerëzit irritohen rritonë për këtune, i këm Zakonisht njerëzit kanë dëshirë më ndajtë me njerëzit e pasur, Zakonisht njerëzit kanë dëshirë më ndajtë me njerëzit që kanë influencë dhe ndikim. Njerëzit që janë të fëqeshëm, njerëzit që kanë lidhje, njerëzit... Këtë i këm për këtune njerëzve. Po këta e të rëndësishëm për umetin sa Allahu Gjellë Ala, duatë të tyre, namazë të dhe ikhlasë tyre, konvertohet në fitore për umetin konvertohet në fitore për umetin, dhe më dhe ka shumë në nësitë madhe të ndëruar vëlezër. Pastaj është hadithi tjetër që është hala hadith ma direkt që nënkupton fitore në umetit, së të pegambira al-Islam, bushira hadhi l-umme, beshir hadhi l-umme, bis senai wa dini wa rifati wa temkini fil ardi, pegambiri thotë, përgëzaj e këtë umet, me fenë, e vërtet përgëzoje këtë umet me ngritje me me këmbësi në tokë Allahu do t'i jap pushtet muslimanëve. Tham an 'amila minhum 'amala al-akhirati lid-dunya lam yakun lahu fi al-akhirati naseeb. A kjo është ajo tash standardi. Ummeti pejgamberi po po po, po bën myshde, po jep si harriç. Përgëzoje umetin se Allahu ka më ngrit. Allahu ka ju jep pushtet edhe me me, me me këmbësi në tokë, mirë po me nikos. Nëse ata janë të sinqert në veprat e tyre, në projektet e tyre, në ibadetin e tyre, në lëvizjet e tyre, në programet e tyre, në kauzën e tyre për davetin. Përndryshe, po për thotë hadithi, ai i cili e bën një punë të xhiretit për dunjë, dhe me nuk ka sinqeritet, atëherë falesa lehu fi al-akhirati naseeb, ata s'kan hise në ahiret. Sinqeriteti është një prej elementeve dhe prej faktorëve shumë të rëndësishëm në rikthimin e fitores të metit e islam, në rikthimin e pushtetit dhe të krenaris, më këmbësis, krenaris. Wallahi, kjo është faktor shumë rëndësishëm që sa ma shpejt musimant të kuptojnë, kanë me i bunë ndirë vetës. Ne kemi nevoj që gjatë agjerimit tonë, që inshallah jemi ofër me muaj një Ramazanit, të kultivojmë dhe të përfitojmë prej agjerimit në aspektin e sinceritetit. Pegamber Alisam në hadithin e buhorere së thët, innëma ju bëthun nasu ala nijatihim. Njerëzit kanë më ngritë të Allahu, kanë më rinjallë të Allahu me njetet e tëre. Me njetet e tëre. Andaj, duhet jemi kujdeshëm. Por ato, nevoja jonë është permanente. është shumë e madhe që gjithë agjerimit të përfitojmë dhe gjithë mund të kujtojmë sinceritetin dhe të ikim prej sifatsisë për formalitetit dhe agjërimi na ndihmon është ndihmësi më i mirë që ne në brendin ton ta kultivojmë ta kultivojmë sinqeritetin sikurse është hadithi i Abdullah ibn Amrit radhiyallahu anhu ku thotë e kam dëgjuar pejgamberin alayhis salam men samia an-nasa bi'amalihi samia Allahu bihi masami'a khalqihi wa saggarahu wa haqqarahu ky hadith subhanallahu është i frikshëm është trishtues është kërcënues thotë pejgamberi alayhis salam Kush e bën një vepër, edhe ky hadith është i regjistruar aty tek ju. Kush e bën një vepër dhe qëllimi dhe motivi i veprës tij është me ndihmë njerëzit çka ka, ka bëu ky. Allahu dhul xhelal do të bën që njerëzit më e dëgjuat veprën. Mir po, nesër në ditën e Kiametit Allahu këtë njeri ka më ofenduar dhe ka më nënçmuar dhe ka më e korrit subhanallahu. Allahu na ruajt. Allahu kur të nënçmon, Allahu kur të poshtron, Allahu kur të korit, vëllaj s'ka kusht që të hek korin. Allahu narujt, ja rabbi. Për ato, dëmë dhonë, këtë hadith është i frikshen edhe është kërcënus, që ne kemi rastin gjatë Ramazanit, nga sa agjerimi brenda për brenda e ka sinceritetin, na të kultivojmë e sinceritetin edhe në aspektin tjetër. Për ato, ja, si kurse nga sinceriteti të mos kishte asë një dobi tjetër, vetëm se sinqeriteti e largon hianet llokun, tradhtin, e largon xhelozin, smiren, zilin nga zemrat e njerëzve, kjo do të mjaftonte nder dhe krenari për sinqeritetin. Vllazë, na kemi problem bre, zemrat tona subhanallahu, edhe ne një nga nganjëherë po kemi problem si besimtar që po mundomi më kënë të përkushtum, po kemi problem me zemrë në dënjere, po, po vjen edhe po një virus në gjitet një virusën zemrë edhe po të kom gjelozi ty, po kam mendime të këqija për ty. Ndoshta ndonjëherë po ta boj në iliksi, ndoshta ndonjëherë po të tradhtoj. Po kemi problem me zemër bardhësin. Po kemi problem me, me zemrën në shëndosh. Dhe ju gjithë e dini rastin aty burrit që pejgamberi sa më ka qenë në xhami, të ndajt me shokët e tij dhe ka thonë apo dëni me pa një njeri për gjënë të live, tash po Dhe dini si Omeri radiallahu anhu e ka inskenu rastin dhe ka shkuar dhe ka lyp konan katina vetëm për me pa çka ka bëu ky njeri. Dhe në fund mas 3 ditëve i, i kanë thonë, unë e kam inskenuar rastin se s'kom pas problem me babën tim, po u kon qëllimi jam me i pa ato punët e tua intime, çka bën lati? Thotë spash kur gjë, ti po falesh un po falna. Ti po lexon Kur'an un po lexoj Kur'an. Ti po qesh natën po fal namaz natën, un fal namaz natën. Ti agjeron un agjeroj, nuk pash as diçka të veçantë ti ndonjë ibadet. Po vallahi kur gjë s'kam tjetër, vetë çto çka ke pa. S'kam diçka më edhe i zhgënjy më mejrë radiallahu në largun nga ai. Mirë po, kër i boni dhe të hapa tha ndal, tha e kom një farë punë, tha në ashtë të qaj është, qaj e punë, tha në ashtë më kabo më konë gjënët li. Cila është ta e punë? Tha në kurbi me fjetë, zbon vakia me pasë në zemërën time nëj haseda, nëj mendim të keqa, nëj oretja, nëj likësi që ja kombo dikuja, nëj trathia, thot, jam me kejtë dënjanë mirë bimë bim me flajt rahat. Omeri radiallahu anhu tha, çike ku ka çaj. Jo? Çike ku ka çaj. Jo? Me shton apo s'ke kalu ti neve. Dhe për ato ulema e kanë thonë, nëse prej rezultateve dhe fryteve të sinceritetit nuk ka asgjë tjetër, vetëm se sinceriteti e pastron, e kullon zemrën prej gjelozis, smires, zilis, prej trathis, prej mendimeve të liga, prej urejtjes, kishte më mjaf, kishte më mjaftu nder dhe krenari që njerëzit e mençur ta kultivojnë sinqeritetin në zemrat e tyre edhe ndërsa ndërsa efektet dhe frytet e sinqeritetit janë të jashtëzakonshme që kjo është temë në vete. Pastaj dëshiroj me përmend një hadith tjetër që pejgamberi alayhis salam ka ngritë shqetësim edhe pse më herët aludova në hadith për ballë sinqeritetit dhe prap gjatë muajit Ramazanit po them në vazhdimsinë mundemi se 30 ditë Ramazani na jep këtë ndjenjë. 30 ditë Ramazani neve na suporton drejt sinqeritetit. Por ato kemi nevojë na ta kultivojmë dhe të përfitojmë. Ramazani na bën këtë argat. Ngjinimi ty ta bën që të argat edhe të mirë ti mundoni sinqer. Vetëm ti ke nevojë me funksionalizuar dhe me fut në veprim sinqeritetin edhe në ibadete të tjera ndërsa pejgamberi ka pas shqetësim dhe është frigu se muslimant kanë me pas të lashe me sinceritetin dhe ka ardhë hadithi i radhës, hadithi e bisaidit e bisaid e khudri radi allanhu edhe këtë hadith po besoj që e keni të regjistrum thot e Saidi, kharaja alejna rasulullahi sallallahu alaihu sallam wa nahnu në të dhakar al mesiha thot një dit doli pejgamberi nga shtepia e ti ne ishim bashk me disa shok ishim duke folë rëth dëgjalit Ishim të bodur muhabet rrëtë dhe gjallit dhe në tha pejgamberi a.s. E la ukhbirukum bima hua akhwafu alaikum indi minë el mesihit dhe gjall A dëshironi të lajmëroj cila është, cili është shqetsimi dhe friga ime e madhe për ju ma e ma se sa friga nga sprova e dhe Sahabet than po gjithë sësi ja rësër Allah Pejgamberi tha, e shirkul khafi Friga ime e madhe për ju Me ma dhe se sa sprova e dhe është shirkul i fshet. I cili mundet me hite ju, i cili mundet me ju prek juve. Qka është shirku i fshetë, pegamberi e definaj. En jeku më rëgjullu fe ju salli, fe ju zejjën u hu li ma jara, min nadhar, min nadhar i rëgjullin. Tha të dikush për juve, me falë namaz, edhe filan me falë namazin me përkushtim, e zbukuron namazin, a motivi i tina nuk është me e bo namazin me përkushtim për Allahun po e din se po e këshyur dikush. Edin se po e kthyr dikush, që kjo është ajshirku i fshet, ai mikrobi, ai virusi që mundet vuleja dhobilah me na me deportu. Dhe ky virus, ky rrezik nuk pejgameli ka marr sa për ilustrim namazin, jo për kufizim, se kjo ndjen e lig mundet me prek çdon çdo ibadet. Mundet me prek agjerimin, vetëm agjerimi është i përjashtum. Agjerimi në së mundet me prek. Këti i badet e tira. Mundet me prek të e ledzu Kur'anin. Mundet me prek në sadaka. Mundet me prek në projekte që buhen për dawa. E, kështu më radhe, kështu më radhe, kështu më radhe. Për ata e kemi përmend edhe hadithin tjetër, që është hadith madhështor, hadithin që e keni të regjistrum të cilin e transmitan Uqba ibn Muslim. thotë, ka hi një ditë në Medine, شوفية الأصبحي ثت هذا أكابا ثت نجرب تمانث نيرز بيون مليض رث نيري ثت أي نيري ثت دشكا ثت يوم يو تا يو تور ما ماذا نيرز ثت أكابا نيري بفول فدنوت منه ثت يوم أفروشم حتى قعدت بين يديه فديري سام كمار كماريت مبو أفر ممول اه فرقه نيري تشففول تشي تشففولو كنا ابو هريره رضي الله عنه قلت نذرثي كان رثو فت وهو يحدث الناس فت كان با كنييري يفول كان ابو هريره فلما سكت وخلى ثوت مسي كاكري محبته كاهش يكمثون كنييريت ابو هريرس اسالك بحق wa bi haqqin lamma hadathani hadithan sami'tahu min rasulillahi wa aqiltahu wa alimtahu sot ju ka përgjëru po të bëj rija po është Allahun po është Allahun a kimi nga të regu një hadith që e ke ndëgju për pejgamberit drejt për drejt e ke kuptu mirë e ke mësu mirë edhe ke punu me ta I ka thonë e Horejra, po, do të bëj. Thotë, du me të kalzu një hadith, që e kom di për i pejgamberit, alesan, e kom kuptu mirë, e kom su mirë, e di shumë mirë. Thotë, masë i ka thonë këto fjalë, thumë me në shagha. Thotë, e kalshu një zo, një klith me një ofsham, thotë, si kur njeri e ka një halt madhë, ose e ka një smungjet madhe, ose e ka një frikë të madhe, një dërtë madhe, thëtë gati, gati e ka, ka humë dhe dijen. Thëtë edhe kur ka me ashtu këti mitut. Se, shkoj kë? Thot, ju ka duft një ko me marë vetën, mi u këthy fuqia, thot, edhe një herë ka thonë, po, ko me ta kalzu një hadith për nga meri që e kam dëgju për i ti, që e kam su mirë, që e di mirë, thot, edhe njëre ka një herë ka lëshu një zohë, të mërshëmë. Thot gati ka hub vedia. Thot apet thot ka pushu, i ka orë fuqia, thot e ka thonë edhe herën e tretë. Koma ta tregu një hadith për i kam beri të që e kam dëgju nga aj, që e kam su mirë, që e di mirë, që e kam punu mirë, thot edhe njerë e kam su një, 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 një britë, të keqët, të rëndë, thot gati ka hub vedien. Thot, thot pas taj, ka marë forcë edhe ka njësë me thonë hadithin, me të regu, cilë të tre njerëzit e parë që gjëhnemi ka muhap me ta, vali edhe billa. Allah unë arrujt. Ata e tre njerëzit më të mirë në dunja që konsideronë për njerëzit më të mirë. I parë është mujahidi, i cili i bënë gjihad, dhe ka vdekë në gjihad, dhe Allahu dhul gjelali qënë me laqet që me e pyjtët, për çka oru me ke vdekë? thot kam vdek për ty ja rabbi që fjala jote të jetë më e, e lartë Allahu na ruajt Allahu i thot Poran, Poran, to, po ran rabbi Allahu na ruajt po ran rabbi më sa ti nuk ke vdek për këto, po ke vdek për me të thon hallku ti e kon tremë e kon i zoti e ke bë kështu e merrën edhe çanin në xhenem rabbi Allahu na ruajt ja rabbi njeri dyt është njeri i cili ka jap sadaka i nështrot njëtit proces. Pse ke e për robje? Për ty, ja, robje. Dhe të jajës, ke ja për mu. Te ke ja për me thonë njerëzit, filoni është dërshlirë, filoni është gjymerë, të është bujarë, filoni bënë mirë, mërë një qënë një gjenë. Edhe i tretë është aji cili ka ledzu Kur'anin. E kam su Kur'anin, e ka spigu Kur'anin. Pse ke bëthot për ty, ja dhe jo, dhe, te ke bo për me thonë njerëzit, a sa bukur e le Kuranin, Kurani, kë, që sa bukur e le zëmë Kurani, që sa i zotjo, kë, që sa i dishëm, që qëfar spjegimi ka kë, që qëfar ligjerata ka kë, po në mahnit, mërën i bohrera, të Allah në arrujtë e rëmë. Por ato e buhurera, tri herë po thuj se i karat fikt. Edhe, kure ka, kure ka transmitu, dhe me thonë, këtë hadith, e buhurera, radi Allah në hu, i kanë qitë oj ftyre, ka marë forcen, edhe e ka sfegu këtë hadith të pejgamberit alislam edhe sahara e bohrejra e ka sfegu këtë hadith është ullë në dygoj është ullë në gujt e ti për respekt edhe për rëzikun që përmban këtë hadith Allahu në rujt për ato vlazen më ndaj se këtë hadith mi për ne këshil mi për ne nasihat që ne më kujdesë për vetë vetën ton, edhe për sinceritetin ton, sa so që njëherë kër e kanë dëgju Muavija radiallahu anhu, këtë hadith, edhe ja ka spegu e buhrejra, ka të faale bi ha ula i hadha, fa kejfe bi men bëkja minen nasi, thumë bëka Muavija, bëka në shedida, Muavija kër kanë di këtë hadith, thotë Allah, Allah, ma si këta tre njerëz, njerëz më të matë mi në dunja, për jo vi ka halli kështu, që ka bot me tjertë, ka nisë Muavija me kajt, sa që njëni pi këshiltarve të Muavijës, i ka thonë e bërërës, o që ka i bënë e khalifës, marë kështu e mërë në qafë, po i ka thonë Muavija, jo, jo, kjo po do me kësë mërë në qafë, po kjo ma ka bo një argat të madhë, kjo ma ka bo një pun të mirë, se nëse këta tre njërës, ma të mirë në dunjo, qenë kanë kandidat potencial, u alia dhu billah, me fillu, zjarë i gjenimit me da, po tjerë, q ta shfrytëzojmë Ramazanin maksimalisht dhe ta kultivojmë ndjenjën e sinqeritetit, nga se agjerimi na dhuron këtë ndjenjë. Allahu na i pranoft ibadetet tona, Allahu na i mbush zemrat tona me sinqeritet ndaj Tij, e përfund krejt te Allahu Jellal wa Ala ikët ose tek Allahu Dhul Jalal ke mundsi me shku jo me udhtime të gjata se ata që i kanë qit shteg të gjatë vetës me shku deri te Allahu nuk e di a kanë me arrit. Po te Allahu dhul Jalal ke mundsi largësia, distancat e gjata te i kalohen me zemër, respektivisht me sinqeritet. Por ato ju e dini, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë të shkon jihad me sahabet, të ecë bjeshkëve edhe kodrave, ka thonë Jon do që jon kanë mbetën në Medinë, nuk jen nuk jon me ne, po ata kanë arsy. Thot çdo bjeshk edhe kodër që po e ka për, ka ne, edhe ata janë bashkëpjesëmarrës në shpërblim me ne. Ata në Medinë janë. Po ata janë me ne, pse? Me njetin. Me niyetin. Pastaj kjo e përcjell muslimanin çdo ibadet, e ke fal namazin me rregull, e falë synetet, ke fal sunetet, ke fal nafile, ke fal namaz natë, ke fal duha, je smut, edhe kur je smut ti shpërblimi çka? Çkon, pse? Se ti kur je kon shnosh, e ke kryj ato, e ke kryj. Për ato, distanca e jonë në rukëtimin tonë drejtë Allahot, nuk duhet të te se si distancë, si distanca, se nuk dhja mundemi me, me, me mbri dheja tje. Po ato zemra ka mundësi neve, me na te i bi indi Allahi Ta'ala, nëse e kemi zemr në shëndosh, kemi zemr bërësi, për kujdesemi për sinceritetin, e kultivojmë atë, jemi konform sunetit Rasulit A.S. Atër e gjithë do tjetë në regull, insha Allahu Ta'ala, Allahu ju shpërbleft o vëllezër për respektin, për përkushtimin, për dëgjimin, për interesimin e juaj. Allahu na i pranoft veprat tona, inshallahutaala wallahu taala ala, wa ta alam.